Pesë shenjat që do të kenë më shumë fat për ditën e hënë, 3 gusht. Luani është shenja e parë, kjo është nga ditët ku e ndjeni se gjërat fillojnë të ecin në ritmin tuaj, dielli vazhdon të ndryshojë shenjën tuaj dhe ju jep karizëm, vetbesim dhe aftësinë për të tërhequr njerëzit e duhur në momentin e duhur. Hëna në dash krijon një trin apo një trekëndës zjarri me shenjën tuaj, duke ju dhënë energji shtesë për të nisur projekte, për të marrë vendime të guximshme dhe për të dalë në plan të parë. Në dashuri rezatoni magnetizëm dhe mund të merrni një surprizë të këndshme nga partneri ose nga dikush që ju pëlqen. Në punë një ide ose një iniciativë mund të sjellë rezultate shumë më shpejt nga sa prisnit. Fati juaj sot vjen sepse universi ju shtyn të besoni më shumë te vetja. Virgjëresha. Venusi vazhdon të kalojë në shenjën tuaj dhe ju bën një nga favoritët e kësaj dite. Sot njerëzit ju shohin me më shumë simpati, respektojnë mendimin tuaj dhe janë më të gatshëm të bashkëpunojnë me ju. Në aspektin sentimental, një bisedë e sinqertë mund ta çojë marrëdhënien në një nivel më të thellë. Beqarët kanë mundësi të njohin një person që i tërheq me seriozitetin dhe maturinë e tij. Në punë, organizimi juaj do t'ju jap një avantazh ndaj të tjerëve. Në financa, një zgjedhje e vogël e bërë sot mund të sjellë përfitime afatgjata. Fati ju shpërblen sepse ju dini të ndërtoni me durim. Gaforia, Mërkuri në shenjën tuaj vazhdon të forcojë intuitën dhe aftësinë për të marrë vendime të mençura. Sot mund të kuptoni diçka që të tjerët ende nuk e kanë vënë re dhe kjo do t'ju jap një avantazh të rëndësishëm. Në dashuri ndjenjat bëhen më të qarta dhe partneri do ta vlerësojë sinqeritetin tuaj. Nëse jeni vetëm, një njohje mund të lindë përmes familjes, një shoku ose një rrethi të afërt. Në punë, një bisedë ose një propozim mund të hap një derë të re. Fati për ju sot lidhet me aftësinë për të dëgjuar intuitën në vend që të ndikoheni nga presioni i të tjerëve. Dashi, me hënën në shenjën tuaj, energjia juaj është në kulm. Ndiheni të motivuar për të nisur gjëra të reja dhe për të mos humbur më kohë me situata që nuk ju çojnë askund. Sot mund të merrni një vendim që do të ndikojë pozitivisht në javët e ardhshme. Në dashuri, guximi për të shprehur ndjenjat mund të sjellë një ndryshim të bukur. Nëse jeni beqar, një takim spontan mund të ndizet menjëherë në një tërheqje të fortë. Në punë, iniciativa juaj bie në sy dhe mund të tërhiqni vëmendjen e një personi me ndikim. Fati ju favorizon sepse keni kurajën të veproni aty ku të tjerët ende hezitojnë. Britsjapi, ju jeni surpriza e kësaj dite, ndërsa shumë njerëz do të veprojnë me nxitim, ju do të jeni ai që merr vendimet më të zgjuara. Sot mund të zgjidhni një problem që ju ka shqetësuar prej kohësh ose të merrni një lajm që ju jep më shumë siguri për të ardhmen. Në aspektin profesional, serioziteti dhe përkushtimi juaj do të vihen re nga njerëzit e duhur. Në dashuri, stabiliteti që ofroni bëhet pika juaj më e fortë. Beqarët mund të njohin një person që kërkon pikërisht sigurinë dhe besimin që ju transmetoni. Fati për ju nuk do të vinë në mënyrë spektakolare, por përmes një mundësie të qetë që mund të ndryshojë shumë në muajt e ardhshëm.